qytetarë të Republikës, deputet të Kuvendit të Kosovës, prezentimi i Kryeministrit Mustafa për projekt ligjin mbi buxhetin filloi me dy fjali. Fjalia e parë tha unë po dal këtu në cilësinë e kryeministrit. Thuaj se 2 javë pasi është zgjedhur, edhe ai fort nuk është duke besuar që është kryeministër, po ka ende nevojë për të na thënë që unë këtu jam cilësinë e kryeministrit. Kurse fjalia e dytë më njëherë pas kësaj ishte ky nuk është buxheti im. Ky është buxheti i qeverisë së kaluar. Zonja dhe zotrinj, çfarë serioziteti e ka kjo qeveri kur i pari i saj në prezentimin e ligjit më të rëndësishëm të vendit del dhe thot që ky nuk është projekt ligj i qeverisë sime, po i qeverisë të kaluar. Atëherë duhet ta shtrojmë pyetjen themelore se a jemi në qeverinë e tashme apo jemi në qeverinë e kaluar. Dhe kjo zonja dhe zotrinj tregon mas miri se kush është kryeministri i vërtet i kryeministrit Mustafa dhe se kjo tregon se kush kujt është duke ja mbushur gotën me ujë. Zotri Mustafa tha, po e citoj, ky buxhet nuk i reflekton dëshirat e qeverisë. Atëherë, këtu në asnjë mënyrë nuk pas kemi të bëjmë me ndryshimin të cilin aq shumë e ka trumpetuar qeveria e re e ardhur në pushtet. Për arsye se sipas kësaj, buxheti qenë ka mishërim i projektimit të plot, të cilin e ka përcaktuar qeveria e mëparshme. Kur e kritikonin LDK-n, pse me PDK-n, thoshte që, apo arsyetimi që kanë bizotruar për i zyrtarëve të saj, ka qenë që megjithatë mund të arrim një shkputje prej këtë qeverisës të kalume, sepse e kemi kryeministrin. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, apo jo? Ta kesh kryeministrin, ta kesh udhëheqjen e qeverisë. Dhe sa po thot që unë jam kryeministri këtu në seancë, fjalia dytë thot, ky nuk është buxheti im. Kjo tregon se nuk kemi pas këtu të bëjmë madje as me zavendësim të PDK-s. Biletisht e zavendësim i PDK-s. Kjo është thjesht bashkëngjitje në karvanin që është duke ecur në të kaluar. Dhe pikërisht këto fytyra që i kemi pa dhe në konferenca për Shtyp, të cilat kur doli ky projekt ligji i miratum prej qeverisë dhe i draftum tetor të këtij viti, dolen edhe në konferenca për Shtyp dhe nuk lanë gjë pa thënë për këtë buxhet. Tash është për gjuna se si detyrohen ta mbrojnë po atë buxhet të cilin e kishin quajtur të varfris, të prapambeturis e kështu me radhë. Unë fjalën time do ta përqendroj më shumë te Prishtina, te kryeqyteti, sepse mendoj që qyteti jonë Prishtina është diskriminuar dhe Prishtinës me këtë buxhet i është hakmarr në mënyrë të veçantë prej qeverisë të kalume, po tash nuk kam shpresë fare që me kryeministrin e ri do ta kemi një ndarje të drejtësisë buxhetore për Prishtinën, aq më tepër që kryeministër tash e kemi pikërisht njeriu që e ka humbur Prishtinën, dhe nuk kam shpresë që do ta ndryshoj buxhetin sa i përket Prishtinës, me qenë se ka argumente që pragu buxhetor në të cilën është limituar komuna e Prishtinës është dëmtuar për 13 milion euro, me qëllim duke llogaritur këtu edhe të hyrat vetanake të komunës. Siç dihet, Kuvendi Komunal i Prishtinës me 29 shtator 2014 miratoi buxhetin për vitin 2015 me vlerë prej 69 milion eurosh, që ishte rreth 6 milion euro më i lartë se sa buxheti që parashihet me qarkuren buxhetore 2015-02
për kryeqytetin tonë. Ky ndryshim për 6 milion euro ishte në kuadër të hyrave vetjake e jo në kuadër të granteve qeveritare. Ky ndryshim për 6 milion eurosh, pra, u dorëzua edhe në Ministrinë e Financave me 30 shtator të vitit 2014, por kjo ministri, për shkak të tejkalimit këtyre kufeve, aplikoi nenin 62 të ligjit për menaxhimin e financave publike dhe të përgjegjësive, duke konsideruar se Kuvendi Komunal i Prishtinës ka dështuar të dorëzoj buxhetin në pajtim me këtë ligj dhe me qarkurën buxhetore. Buxheti për komunën e Prishtinës që kemi para nesh është një propozim buxheti përgatitur nga Ministria e Financave në vlerë prej 56 milion eurosh, pra 13 milion euro, ma pak se çysh është miratu në Kuvendin Komunal të kryeqytetit tonë, i cili është bazuar në buxhetin e vitit 2014. Mirë po, ky buxhet është 6 milion euro më i vogël, duke llogaritur edhe të hyrat vetjake, dhe gjithashtu ky buxhet është 13 milion, pra më i ulët se sa që është miratu në prej vetë deputetëve shumicë në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Tani më lejoni të kthehem kufeve buxhetor të vendosur për vitin 2015. Vlerësimet për buxhetin e komunës Prishtinës në kuadër të kornizës afatmesme të shpenzimeve të Republikës Kosovës të detajuara në qarkurët buxhetore të lëshuara nga Ministria e Financave janë absolutisht pafavorshme për zhvillimin e kryeqytetit tonë, si dhe për perspektivën e Prishtinës. Kufit buxhetor për grantin e përgjithshëm dhe për grantin shëndetësi janë llogaritur duke u bazuar në numrin e popullsisë sipas regjistrimit të cilin e posedon me statistika edhe Agjencia e Statistikave e Kosovës për vitin 2011. Sipas këtij regjistrimi, Prishtina ka 198.000 banor, ndërsa në vitin 2013 Qeveria e Kosovës kishte shfrytzuar shifrën prej 388.000 banorësh për llogaritjen e kufeve buxhetor të komunës së Prishtinës, bazuar në vlerësimin e po të njëjtës agjenci. Ky vlerësim u pat bërë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, duke u bazuar aso kohe edhe në numrin e nxënësve për shkollimin parauniversitar, që konsiderohet si një ndër shifrat më të sakta në Kosovë, duke marrë parasysh vijshmërinë prej gati 100% të këtyre nxënësve në këto nivelet të shkollimit, si dhe duke u bazuar në numrin e ekonomive familjare, si dhe në numrin mesatar të antarëve për ekonomi familjare. Autoritetet komunale kanë hasur në raportime të shumta të banorëve të Prishtinës, të cilët tregojnë se janë të regjistruar për shembull në vendlindjen e tyre, që nuk është domosdoshmërisht komuna e Prishtinës, por që jetojnë dhe që punojnë në Prishtinë. Që tregon se komuna e Prishtinës ka shumë më shumë banor se sa që pretendohet prej regjistrimit të fundit të popullsisë. Prandaj kufit buxhetor të përcaktuar për komunën e Prishtinës janë të pafavorshëm dhe shkojnë në dëm të zhvillimit të kryeqytetit, në dëm të ndërtimit të infrastrukturës, si dhe në dëm të shërbimeve më cilësore për qytetarët e për arsim e shëndetësi më kvalitative në këtë komunë. Në mungesë të një granti specifik për kryeqytetin, komunës Prishtinës duhet t'i lejohet financimi i buxhetit vet nga të hyrat vetjake në masë më të madhe se sa që është përcaktuar prej kufeve buxhetor të cilët janë dhënë nëpërmjet këtyre qarkureve, në mënyrë që kjo komunë të vazhdoj ofrimin e shërbimeve të ndryshme, jo vetëm për banorët e vet, po për të gjithë qytetarët e komunës Kosovës, duke pas parasysh ardhjet e shumta edhe të gjithë qytetarëve nga komunat e tjera për punët e tyre specifike të cilat duan t'i kryen në kryeqytet. Prandaj ky kuvend përmes komisionit të vet, funksional, për buxhet dhe në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, do të gjejë mënyra që kufet buxhetor për kryeqytetin tonë të rriten.